me këtë jakën, unë folja në telefon, e në famë më dhëtë mari. Unë fash kam vajzë, jemi matume, e i fash. Pra, ti kishe qënë një herë martuar? Po, kam vajzë. E në i fash, jemi matume, mos me. I fa, në mamaja ime. I fa, jemi matume, mos e me gotën time. Ju ishi divorcuar nga burri parë? Jo, ne lejte, nuk ishim damet pari. Në tashi, e vukati, këmi lanë lejte e vukati. Por të bërë divorcin? Po, po, të bëdare, për ndibë. Se u ndave nga bashkëshorti i parë? Ki, moj. Këtëra, e fa, dhëtë ma unë. A, ti ke qënë e martuar në kohën që nise një raport tjetër me i gertin? Po. Po, ke qëhet një trathi bashkëshortore? Gjë pak, unë isha matume, në kohët, a gjenë ndibë, për ndibë, e lasë ndibë, i ka këtu ke i gerti. Se le bashkëshortin? Se u dashurove me i gertin nga Korça, apo se a i të dhunonte? Jo, unë i ka nuk punonte, flete drumë i pari. Flete drumë, e ne nuk punonte, një i ka. E ne u lidhe me këtë këtërarë. A, u lidhe më pas me i gertin, njëse një raport tjetër. Po. Po, si u njove me i gertin? Me telefon, me Facebook. Në përmjet Facebookut? Po. I shkruajtët ju e para, apo ju shkruajtë ja i? Aja, i morë në telefon. A ju morë në telefon, po? E në përgjigja, fa... Si dush të livin me mu, e në u liva ma, një vit e 7 muaj këm në atë gje, bëna gotë... Një vit e 7 muaj, sa ko që ndruat në distancë duke shkruar me njëri tjetrin? Një vit kemi folur. Një vit, një vit keni folur vetëm në telefon. Po. Ndërko, i tërgove edhe nënës, edhe babaj që kështë njësu një raport me një djal nga Korça. Po, mbra pa e më në veshtë ata. Po? E më në veshtë mbra pa ata, i fa shokë që unë një më Korçë. Fiksi, pse i ke pjagjën, nuk pënonte. Po ti ishe tek bashkëshorti i parë në momenti që shkruaj e me i gerti nga Korça? Po. Po burri që kishe në shtëpi, nuk e kuptonte që ti shkruaj e me dikë tjetër? Ja, a i në rullët ishte. Po ti e di që ke që e trathi? Në i farë mënyre ti e ke trathuar. Po, Ika nuk pënonte, në Ika. Ika nuk pënonte. Ke qenë 16 vjeqë, kur je martuar dhe sot je 21 vjeqë. Ndërko, i gerti nga Korça, erdi në shpinë tuaj dhe ju kërkoj dorën si pas traditës? Ja, ja, ishën bulqizën, e takova në bulqizë. A, erdi nga Korça dhe takimin e pare keni realizuar në bulqizë? Po. Asë në dibër, po në bulqizë? Bulqizë. Po? E në moj, e fash dhe vi, i fashon. Unë s'ka në ku të shkriti që i ma. E në pim kafati, pja të i fati i kim në kohë që ma bëni mu. Të mori që atë ditë, që ditën e parë që ju pitë kafe? Po, e në fash dhe vi unë. E në i ka unë të që. Po ti në atë kohë jetojë të shpia jote, apo të këburri? Kë burri. Pra ti i ke nga shtëpia e burri dhe takove i gertin në bulqizë? Po, po. Pi bulqizë dhe i ka kë shpia ati. I ke direkt të shtëpia në Korç? Po. Po, dhe qëfar ndodhi? E në që ndodhi... Po ti kishe një vajzë, po vajzën ku e le? Një në e ka me gerti, një në e ka ma... Jo, vajzën që kishe me burrin e parë, ku e le në momenti... E mamaja. E le tek mamaja? Po. Pra, i gerti ishte në djeni për jetën tuaj, të më parshme. I dinte të gjitha. E dinte krejtë. E dinte. Po. Dhe pranoj që... Jo, ku shka më të ashi, dhe mbite, bënde lunë, për efte. Ku shka ushtruar dhe unë bio? Gerti. Koçi është mbiemri vajzëris tuaj. Po. Por ndërkohë ti ishe e martuar dhe mbaje mbiemrin e bashkëshortit të parë. Po. Kur erdhi në jetë vajza, ti ke pasur probleme për ta regjistruar. Po. Çfarë ndodhi? Si ju la? Se vetëm për para pak ditëve ka ndodhur. Në spitalun, tha mu, a i bui si e bënte, fa, është e ka nuk shkryut, fa. Fa, nuk shkryut me ke i pa e shkryut, nuk shkryut ke dyti. Pra, goca është regjistruar në trungun familjarë të burrit të parë, ndërkohë që ti e ke bërë me partnerin e dytë. A ti dëshkryut, unë pa ashtu pa emër të cuca, ta shi. O shpa emër. Nuk i ke vendosur emër e ende vajzës? Jo, veshë e s'ka të fa... është vetëm 2 muaj shë vajza? 2 muaj. Po si e thëret? Si ndrit, ta shku... Une, nojta atë në tëra, për koqe, nojta sa nojta në koqë, një natë, ne se i bëna vaksinë të cucës, me një mletë këmë qënë ke mami im, me një mletë. Po, kishe vajtur tek në nëna juaj, në dibër. Po, e bëna vaksinë të cucës, në koqë, për në koqë aja ke shpia ime. Në dibër, e qartë. Po, pja të i vazhdojt i babi të putët, e në mamaja, pse ere, e në i fa ku më puni ke fukonet e koqë, këtu në dibës, fa nuk mama. Pra nuk ju shoqëroj për në dibër? Jo, më puni një këtu ke fukonet e Tiranës. Te fukonat e Tiranës që të kapje fukonin e dibërës? Po.
Dhe çfarë nuk mamo, mu fa nuk mama, mu fa shko bëni letra, na ajde. Kjo është letra s'ku gjo, fa nuk mama, e kështë bënë mamajës. E në tashi, babi sot kështë koki bujët. Kur themi të burë jote, ka fjallën për të i gerti. Po, po, shko ke bashkote jote. U nuk, të në shpitë tanë, ti me mësajtë ma. E ne vlezin u mënën, fa shko në agje. Po, ajo e ka mashtruar, ajo e kishtë në vlajtë që nuk jam në mashtruar. Kur venë në maternitetit regjistronë në qubën, dele mashtruar. Dhe kështu ajo, ashtë mashtruar në këtë mes. Pra, ju më të rëgoni se Blerta nuk i ka të rëguar të vërtetën që ka qënë e martuar dhe kishtë edhe një vajzë? Po, po, po. Ndërko, Blerta, i keni të rëguar të vërtetën? Ne. Sepse Blerta këmgull që ja kam të rëguar të vërtetën dhe kam qënë të shtëpia e burit në atë periull kër flisja fsheta s'me i gerti në telefon. Jo, jo, jo. Nuk i ka të rëguar të vërtetën. Me në momenti që ka marrë vesh të vërtetën, a ju ka bërë divorcin dhe nuk e do me. Jo, të si në e vajzën një, a ju ta, unë se përbaloj dorë pa që atë, dhe logike e jo da marrë vajzën, të da marrë gjë. Pa dyshim sepse e ushjen me gji dhe është domosdoshme që nëna të rrisi fëmijën. Bravo, bravo. A i sa, ti po se ma ndodhë, se përbalo ndodhë, ti e një jetimore. Se kjo është zidhja, kjo është zidhja të dorëzojë një fëmija një jetimore ku dy prindit janë gjallë? Po një minuta, të dy që janë, a i është kujet papun, a i është papun, nuk e përbalo ndodhë, që të dhe? Ju më treguat për parë se të futeshin në studio që nëna dhe babaj nuk më qasin më në shtëpi dhe do t'ju dëbojnë, së bashku me dy vajzat. Dhe qëfar do ndodhi me fatin tuaj? Ndërko kishim Kunatin, i cili na tha se le ta çojnë në jetimore. Përshëndetje. Me zonjën Selvie Koçi flas. Po, ku shkruaj ke buri vetë në shkruaj se nuk kom të shqipëri, se s'ku mas funcionë atë në lëgjanjës kom. Po, a i e ka braktisur. A i e ka braktisur për fundimisht. I Gerti e ka braktisur, ne vetëm pak më parë kishim një lidhje telefonike vllajin i Gertit, i cili tha vllai im e ka braktisur. Po? Nëse e braktisin dhe ju, ku do përfundoj? Vajza juaj që është vetëm 21 vjeç dhe ka dy vajza të vogla. Do përfundoj në mes katë rrugëve, keni menduar? E kemi menduar, po atë i Gerti që keni thënë, Veshit. Po i Gerti nuk e pranon më në shtëpi. Po të kanesh dhe kam majhë një vitë e 7 mujegi. Bëni që, bëni zminë, ta majhë të kjesën kajtë. Ose bëni janë, shtë janë bukë. Po ndoshta vajza juaj ka gabuar, unë ja thashë në filim, që edhe ju keni gabuar, po kjo nuk do të thotë që prindit të flakin në rrugë vajzën, pëse ka boj, ndodhi kjo gjë, si do t'ja bëjmë tani? Ndodhi një, ndodhi dihe, po aj që e mori për një vitë e 7 mujtë të mbaj, për t'i zonë të majhë, e mori pa dëshirë tonën.